Siri, më këndo një këngë. Oho, qa të këndoj vëllai ty, ore ti jemi she me dy sy. Oh, mirë, mirë. Siri, telefono pak Klean, të lutem. Atë vromën, ore, po ti the se marrë më unë atë, ore. Ore, po të them mere. Po të tradhtoj atë qivja udhën, qa burri e ti kështu, ore, nga rash në dorën tëndër, më, oho, a. Siri, kam një muhabet për të sqaruar me të, të lutem mere. O, të sqarofsha e të bëfsha unë të re, nuk e marrë, ore, jo. Ore, sa sqaroj një muhabet? Harroje, po deshe marinën, super fëmra e olla, që në zë të knaqta. Nuk po pëlqen Ina. Po ku merë vesh ti atë, nga rash në dorën tënde, ore, po më shit më mirë atje ku më more. Merë Klean, po të them. Largo! Po mirë, unë e marr vet. Ohu. A marr drejt pse s'po më njeh fytyrën kjo. Po ku ke surati të mdalesh para mua, ore, rëmbythje. Merr Inën pra. Direkt zëmra. Ja urdhro, nuk e hap. Merr Klean. Ta shjeva gojën e marr prap deri sa ta hap. Alo, Dëgjoj ore qa zëri që ka re, më shkatroj qafun fare. Urdhro? Foli ore, se i fola vet. Mos fol, more, mos fol. Pse? Jo, jo, nuk e kam me ty. Po pse e kaq të robello aci? Po qa pëlqejnë fëmrat e tyja derba? To më lësh të flas tani. Po unë s'po them gjë. Ik ore, ik, mash male ti, foli, foli, po mos e menderos aci, mos e menderos. Më fal, më fal Ina se ishte një trap këtu që s'po më linte rehat. Uhu, a çfarë më the ti mua ore? S'ka gjë, i ku ai trapi si përfundim? Çfarë më the ti moj vromë? Pse e mbylle more? Ta rregulloj unë trapin e sa atë me ty ore. U bllokova si telefon zëmra, refuzoj t'i shërbej rrëmbythjeve si puna jote. Hajde e pirdu. Siri, Ere vësi, qa po bene? Qa do të bëj vllaje, më më kuse në që? Të lutem aktivizo alarmin për nesër në orën 7 mëngjesit. Pse, nuk gjësh do të vetë me amendit je në që? Ka mundësi ta aktivizosh pak, të lutem? Po qa punë e keqe në shtatje? Po ç'të duhet ty më burr? Po që s'po duhet, muar? Ti po bëzjon dhe mua. U, kam një takim pune në orën 8, edhe do zgjohem në orën 7 që të bëhem gati. Po pse, një orë do të bësh gati tje, në që? Oj, po qa po duhet ty mor vlla? Po qa është ky takim 8 mëngjesit, e? Laren 12 e qojmë të 2 në 11, për qef. Në 8 e kam dhe në 7 dua alarmin. Po ti më përdor deri në 4 të mëngjesit, muar. Shikon ato budallaqet e kinezëve. Pastaj kur fle më le hapur te Fevziu, do dhe të zgjoj në orën 7. Po dalje se shpirt kam dhe Do unë. e aktivizosh apo të ble telefon tjetër? Po i ka bli tjetër. O, i fiku fare tani. Shano. Siri, Po lembre, lali, se më ke pjetur të etero. Po jo, doja të thoja Po që... lembre, s'pas ke pun tjetër tja. Më pyetje sa është ora, le zilkën për nesër. Pa le pa më pyetje dhe për moti, për temperaturën. Vi, po bejo në gjë tjetër se ngele me mua atje. Po unë kocë të bleva aty, po. Për çfarë më bleve? Ta më nxish jetën. I kë bre se isha mirë në dyqankë. Mirë që më more të përdorur, se sa më nxiu dhe ai i pari që shikonte tërë ditën filma me ashu pe turpi, po do të duroj dhe ty. I kë bre se u fika fare tani. Dëgjo, të ktheva në dyqan, mos më bëj kështu mua. Arkok të Steve-kës më qo prapa atje se isha rehat. Steve-kës? E be Steve Jobs-kës. Më qo be për kokë tënde, lem qefti mua, aman, lem qefti. Siri, sa është temperatura sot? Qa me shikoj e vetë. Siri. Wenq. I dashke gjerat gati ti spotje. Ah, u, mirë pra. Më thuaj një shaka. Ua, po pa tjetër e, ti të qanë dërrasat. Mirë, tani më thuaj një fakt interesant. Te fakte ty edhe kjo, s'po fje, ti të qanë dërrasat. Harova unë. Siri, të lutem, telefono pak nusem. Po t'janë thanë gisht aty që nuk e shtyp vete, kokë lëpise. Ore, do e marrësh apo jo tani? Po që shtë mbana jo nuse e shkret ty, s'po fje, ti asgjë s'bën vetë. Se ti si as i bukur që të thosh i madje se të mban për të bukur. Taksirat im që ri përballë teje tër ditën. Mbylle gojën. Jo, jo, lëm klafos më. Po unë s'të zgjodha, më bleve ti, po ajo që të zgjodhi e lomadhja, ku e kishte syr? Po ti as gerbër, e zgerbër. Ik, ik, drejt, ikër. Ide, se lekët tua janë. Unë më mirë e kam të ri larg suratit tem. Siri, vendos pak alarmin në orën 7 mëngjesit nesër. Mos i qaj kryt më inaqe. A është ngrohtë jashtë, Siri? A mund të vishe me mëngë të shkurtra unë? Vishu mos i qaj kryt më inaqe. Mirë, tani të lutem më vendos një muzikë të bukur pukjane. Shkam! A në puk don me gjetë muzikë bukur, a? Po i gjen veç në Shkodër, mu inaqe. Po jo, unë e dua pukjane tani. Po ti a je muara je prej puket. Hape pra një muzikë pukjane. Shnash pra. To po të hapi unë. Po jo mër nuk të thash këto o Siri, nuk të... Au. Siri? Qysh je e frate, fola gojën çat baj lali për ty i me emret. Më lexo pak horoskopin e sotëm, të lutem. Qa shanje je ti ola? Unë jam Dashi me ascendent Binjakët, me hën Binjakët dhe diell Dashin. A, a, këtu më fike fare ala, si marrë do të katër komanda një ashu në frate. Mirë, më lexo pak Dashin, të lutem, Dashin, Dashin. Dashi e la sot do bahet kalastren? A, a, mos dil nga shpia frate, se kjo dita që anka mere me langë se mishi maroj, për dashët thot kjo la, do ke një siklet të madh gjatë ditës sot të mret. Që siklet i ke ti e frate? Vazhdo, vazhdo. Do vi njani, thot kjo la, ka ora 5 pas dite, do thot u ba qa u ba, mos e cyt ma, e do ta heqi sikletin në mret. Tani ashtu thot ajo apo ja fut nga mendja jote ti? A, a, u bafsha mutem hangshin pulat që kështu thot kjo la, na shikoje veti me. Jo, vazhdo, vazhdo, vazhdo. Aha. Kaq thot la. Mirë. Më kujto pastaj se kam një takim në orën 6, kam një takim pune. Qa pune të fillosh mret? Pse do ikish nga kjo e vjetër ty çast të pëlqen në la? Atë burr tash më kujto në orën 6 edhe kaq. Më falë mret, të kujton lali pastaj. Siri! Qerë ke që gërthet mër daj, këtu jo mër zhëm qave boksin, qerë do. Hape pak në YouTube këngën e Evisit, Baba Xhan. Po ja bon gjiu kong, ja bon gjin çdo një gjoj. Pa thoj mër daj, hap në i kong tironse me ta knoj shpirtin. Është këngë për babain, o Siri, më pëlqen. Mor vesht, mër të mor vesht, po kong ja bon gjin shmetet prap. Hape pra! Po s'ma bo zemra mër jau, po më shko qarku direkt Artiola Toska mër jau, qere o kjo punë shumë mër. Të thash Vis Saliasi Baba Xhan. Artiola Toska harxhoje pare. Baba Xhan. Për kokën tate e provo më po s'më vjen mër jau, qere o kjo punë shumë. Mirë, mirë se hap vetën, ohu. O baba, o baba Xhan, tu bëfsha kurban E të gëzosh një qindit lindje More kape E po qeka e bukur, kongja po gjish po e bukur. Re, rëviz, do të shkosh ti re. Një re poshtë është e vati ora 10 të të re. Mirë mëngjes të re, mirë mëngjes të re. Siri, sa është ora? 6 e gjysmë. Po ti më the 10 mua, më. Ah, pse erë çohesh e ndryshe ti erë? Kam një orë që bërrasën këtu. erë. S'ke burr më lere hatë se jam pushim sot, o burr. Qysh pushimer? Qa ore po në tokën aty mbyllë e shal, qina i do mate, mua ato të dyqanit. Po Siri, jam në qytet, në katin e 7 në pallat. Ah, po din jam gjeu në re? Ah, më lër të fle për sot. Po po që të fleshe? Qa ore be qik vrapët e be ca pompa se e be si baldosere. I kërë be psionisjet. Qa ore? Oh, për zotin nga të karikova unë ty natën kur se lash me zero, unë po. S'do të besh stërvitje tjerë? Mirë, do që të lexoj gazetat unë, ke qef? Jo, Do të tregoj horoskopin në re. jo. Pa një drum bas qafe, do t'i re? Për qa më bleve ti more? Për të më lenë si kërcue? Jo zekre, turpe, Oh, qenjeri, ui, qenje, ui. qen. Siri, më kujto të marr buk kur të vi nga puna. Që, Siri, hape pak Netflixin, të lutem. që, Siri, telefono pak mamin, të lutem. që, Siri, sa banor ka Honoluluja? që, Siri, a do më gjeshin nuse? Që? Siri, pse s'më kujtove për bukën? që, Ohu, ikoj, ikoj, fiku fare. që, që, Mbylle! që.